بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Vëzër dashur, falënderime dhe lavdërime të takojnë Allah të Zogjel, i cili prap me begatin dhe mirësin e ti në mundësoj që të takohemi në këtë ders. Pastaj, paqja dhe bekimet e Allah të Zogjel që ushën bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Vëzër dashur, ne fillum që të flasim për vlerat dhe privilegjet ajetet apo hadithet të cilat flasin për vlerën e Abu Bekrit radhiyallahu anhu, kërshi gjithë njerëzimit pos pejgamberëve të Allahut azza wa jall. Për vlerave të Abu Bekrit radhiyallahu anhu, që kemi mundësi të quajmë se ai specifikohet dhe veçohet me to, e në disa prej tyre bashkë me të edhe Omeri radhiyallahu anhu. E para prej tyre është ngjarja e ti me Omerin, radiallahu anhuma. Pse po filloj me përmend me këtë ngjarje vlerat e Ebu Bekret? Se kur janë dy njerëz të vlefshëm shumë dhe vinë që gjykohet mes tëne, është zërë mja mojtë krahun njerit dhe me anashkalu tjetrin për shkak të vlerave të mdhaja që i kanë ato dy. Për këtë shkak, po e filloj për i këtu që me po me njerin matë mirin pas e Bubekrit, e që është Omeri radiallan. Qysh usil Muhammedi sallallahu aleyhi sallem, kur në këtë relacion ke, po thëmë kushtimisht, një faj t'i lihet e Bubekrit. Hadithi është i vërtet, një dit e Bubekri dhe Omeri radiallahu anhuma, ishin duke bisedu dhe për një çështje të caktuar, njëri thot kështu, tjetri thot ashtu, njëri vendos që jo kështu është më mirë, tjetri thot jo në të kundërt kështu është më mirë, dhe Ebu Bekri radhiyallahu anhu thot një fjalë që e konsideron Omeri që më rëndoi me atë fjalë Ebu Bekri. Dhe pas asaj fjale dëshiron që m'ia lyp halallin. M'ia lyp halallin. Por nuk ja bën halal edhe largohen. Ebu Bekri radhiyallahu anhu ja tha një fjalë Omerit. Dhe Omeri nuk ja bën halal. Nuk ja bën halal për më njëherë. Dhe u largun. Ebu Bekri radhiyallahu anhu i ndjen vetën shumë keq. Se në moment ka mundësi dikon e rëndon me një fjalë, por nuk është e qëllimt. Për këtë rregull vllazni, e ka përmend Ahnaf ibn Qais, ahlam al-arab kan thon. Më i urti i arabëve, Ahnaf ibn Qais, që ka ardhur hadithe përmendja e tij edhe pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam s'është takuar me të. Ka thon Ahnaf ibn Qais, kush do të hidhrohet me një shok të tij për shkak të një fjale që e ka thon në moment të nervozës dhe të një debatit, ka ca fytje, thot ai nuk meriton me pas shak. Kushdo që në moment ka ca fytje, diçka me fjalë kur gjuhën, ka mundësi dhe dy shok të ngushta po. Kur dikush ja merr çat fjalë dhe ja run, edhe në farforë mas një kohë mundohet më anzon kryt të ngushtë me çat fjalë, le të din që ky se meriton me pas shak. Sepse secili njeri, qoftë edhe Ebu Bekri radhiyallahu anhu, disa momente nervozuan dhe e thoi një fjallë. Se kjo është natyrshmëria e njeri. Nëse nuk mund është me gëlltit me përbi qatë fjallë tina të se meriton ti me pasë shakë kërkan. Dhe ja ka thonë Ebu Bekri radhiyallahu anhu një fjallë pak e ka rëndu dhe i ka kërku halal dhe Omeri se ka bu halal. Ebu Bekri radhiyallahu anhu drejt pri ati takimi që ka qenë me Omerin, drejt jam synë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Për shkak se nuk po e lën rahat ndjenja që ja thash një fjalë e rënduva, por s'ma buni halal. Dhe Omeri shkon në shtëpi, prej aty thot Ebu Bekri, më lypi halalën, si ja buni halal. Si rrihet në shtëpi dhe çuhet shkon tek shtëpia e Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Nuk e takon aty. E din që Abu Bekri radiallahu anhu, gjdo brengë dhe të lashe që e ka shkën drejt të kë Muhammedi sallallahu aleyhi sallam, të kë aj gjen prehje dhe të kë aj gjen qëtësi.
dhe jam synë gjamis pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur të arrin të gjamia, i ka parapri Ebu Bekri, radiallahu anhu, i ka shku veç, është duke bisedu me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Omeri radiallahu anhu, të tash edin pozitën e Ebu Bekrit në zemër të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe kur hyn në gjami, Ebu Bekri veç i ka tregu, i ka thonë, ja Rasulullah, me Omerin ishim kështu të bu muhabet. Dhe për një moment e rënduva me një fjallë, i kërkuva halal, s'ma bu një halal. Edhe jërë dhe të tja Rasulullah. Omeri vje pak pas ti, dhe hën gjami, dhe eshe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam me Ebu Bekri. Por ftyra Muhammedin sallallahu alaihi wasallam e tregon të hidhrimin. Në ftyrën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam vrehej kur ai është i hidhur. Ka ardhur hadith që transmeton Tirmidhiu në Shama'il se pejgamberi alaihi sallatu wasallam në këtë pjesë mes dy vetullave e kishte të bardh dhe e kishte një damar që i kalonte irqun yudirruhu al-ghadab. Çitoni damar që çato po thot hadithi yudirruhu al-ghadab. Çat damar e menaxhonte hidhrimi pejgamberit. Çështu ka orë përshkrimi. Do thot, kur hidhroj Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, i shfaqe kjo damar këto. Dhe e dinin njerëzit që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është hidhrum. Kur Omeri radiallahu anhu e pa pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e kuptoj se, po thom kushtemisht, ka prek aty ku s'duhet me prek. Dhe Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ju vetëm kaq, por në prezencën e të tjerëve nga shukët, kur mbledhen gjithë aty, ngritët dhe pa e marë parasysh që ai personi i dytë ishte Omeri. Tha, këtë gjitukum bil haq, Allahum ka dërgu me të vërtetën, me hakun. Krejt jo, ju drejtu edhe Omerit, më that, je gënjeshtar, më tha Ebu Bekri, je besnik, ja Rasulullah, e ki thonë të vërtetën, ja Rasulullah. فهل انتم تاركوا لي صاحبي فهل انتم تاركوا لي صاحبي apo maleni rahat shokun tam apo maleni rahat shokun tam. Filloi me ngrit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam zërin dhe thuhet që pe rasteve të rralla që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam bojti fjalim aq i mllëfosur ishte ky rast që me tregu edhe nëse në anën tjetër është Omeri Ebu Bekri, radiallahu anhu, në këtë nivel njerëzor është i paprekshëm. Në relacion me Ebu Bekrin krejt, kushtë të më shpëthëm jënë fajtur. Jo për shkak se Ebu Bekri nuk gabën, po Ebu Bekri, radiallahu anhu, ka aq investim në këtë fe, so që një fjallë e ti duhet mu te i kalu. Një fjallë që ka mujtë mi a thënë dhe Omerit, duhet mu përbi, jo mu nalë atë. Për shkak të investimit të madh që e ka në fenë Allahut Azza wa Jall, për shkak të pozitës së lartë që e ka tek zemra Muhamedi sallallahu alaihi wasallam, për shkak të flimit që e ka bu ai dhe se ka bu askush nga shokët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam sikur sa ai. Për këtë shkak, thot Omeri radiallahu anhu, thot prej asaj dite kërkush s'ka marr guximin mi afol Ebu Bekrit një fjalë. Do thot me rëndu me një fjalë. Mi a këthy na i fjallë, kërkush s'ka mërë guzim prej asaj dite. Pse? Kure pon që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, qka foli për Omerin dhe ju drejtu atina, e që e dinin krejt se pozita e Omerit radiallahu anhu në zemrën e Muhammedin sallallahu alaihi wasallam është meni herë, pas e Bubekrit. Meni herë pas e Bubekrit vjen Omeri radiallahu anhuma, por kur është në pytje, e Bubekri, krejt tjert hin tek fjalia, ju më keni përgënjeshtru, kjo më ka besu. Ju më keni luftu, kjo më ka përkra. Ju keni ngrit shpatat kundër meje, kjo i ka bu gati devet për në bu hijgjera tonë me tu. Nuk jeni të barabart. Kur nuk jeni të barabart? E për këtë, prej asaj dite, si shtot Omeri radiallahu anhu, kërkush s'ka marrë guxim mu, mi fol, Ebu Bekrit, diçka që e hidhron. Është rasti edhe Rabiat al-Islami, radiallahu anhu, i cili e kishte një problem të vogël me Ebu Bekrin. Një problem të vogël me Ebu Bekrin, radiallahu anhu. Kuptohet kjo ngjarje ka qenë para asaj të Omerit. Dhe
shkon Rabia tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i thot ja Rasulullah, unë e di pozitën e Abu Bekrit të te, ama Abu Bekri më tha kështu dhe kështu dhe kështu, e unë nuk mujta me përbijat fjallë prej ti, edhe pse Abu Bekri më tha këthema dhe ti mu, qysh të kom thonë në ty, të kom rëndu me qatë fjallë, këthema dhe ti mu me qatë fjallë, tha nuk ja këthejoa. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha mirë ki vepru, Abu Bekrit nuk du të mi thonë ndryshe vetëm se ghafar Allahu leke ja Abu Bekr, Allahu të falë t'ju Abu Bekr. Edhe nësa i ka mundësi me të thonë një fjallë, ati nuk i kthehet që e fjallën jetë. Kur erdhë Abu Bekri në gjami, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ja para priti me fjallën ghafar Allahu leke ja Abu Bekr, Allahu të falë t'ju Abu Bekr. Edhe ti, o Rabia, që shto ishdasht mja këthy, kur aj të ka thonë ty diçka. Aj ka mundësi të ka thonë një fjallë pak më të ronë, ma ofendu se, kushtë të mishë po thëmë. Ti, du të mja këthy veç, gathar Allahu leke ja Abu Bekr. Allah të falë ty Abu Bekr. Për shkak se Abu Bekr, radiallahu anhu, në peshore nuk hynë me dikën tjetër. Dhe për këtë, ka karë në ditë e vërtet, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që Muhamedi alaihi sallallahu alaihi ka thënë se mu paraqet peshorja. Thot, ajo peshorja që ju matni sere me të ndynja. Thot, edhe u vendosa fe u dhehtu ene, fa rajahtu bi ummeti, u vendosa unë në peshore, dhe e rëndova unë peshore, ma shumë së kretu metja. Tha, fe u dhiat e Abu Bekr, dhe u vendos e Abu Bekri radiallahu anhu, dhe e rëndoj ma shumë së kretu meti peshore. Ka një hadith vërtet që ky hadith është shumë hadith interesant, po komentimi që ja bën Ibnul Qayyimi alayhi rahmatullah e bën edhe më interesant. Hadithi që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha duke i shikuar Abu Bekrin dhe Omerin duke ecë. Pejgamberi alayhi sallam në një grup të shokësh po i sheh Abu Bekrin dhe Omerin, e që kjo është për i rasteve të ralla që pejgamberi me qenë me dikën, Abu Bekri dhe Omeri me qenë dikon tjetër. Kur po ecën ata dy, pejgamberi alayhi sallam thot: "Hadhani as-sam'u wal-basar." Këta dy që po ecën, këta janë as-sam' ndëgjimi dhe basar shikimi. Apo me përkthy edhe më bukfal, këta janë sikurse rëndësia e veshit dhe e syrit për njerin. Dietarët i përmendin katër komentime tek ky hadith. Disa thonë që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ndi nevojën për Abu Bekrin dhe për Omerin, sikur se që njeri ndi nevojë për shikim dhe për ndëgjim. Disa tjerë kanë thonë komentim se Abu Bekri dhe Omeri për Islam, apo në relacion të Islamit janë sikur se syri dhe veshi për njerin, sikur se shikimi dhe ndëgjimi për njerin. Çfarë rëndësie e ka në shëndetin e njerit, shikimi dhe ndëgjimi, çfarë rëndësie në Islam e ka Abu Bekri dhe Omer. Një komentim tjetër kanë thonë, ai që jam syn fes, Allah të zogjel, nuk e arrinat e më mirë se sa për mes derës së shikimit, është për qëllim, me lezu, me studiu, dhe ajo është, në këtë rast, njeri nga këta dy, dhe tjetëri është, ai që merë informata për mes ndëgjimit. Do të thotë, dijen që e merë ti, ose me të lezume, ose me të ndëgjume, Abu Bekri dhe Omer janë porta, dera e asoj dije. Këtu tri komentime. Komentimi katërt është ajo që thash, e ka përmendur Ibn Qayyim rahimahullah në librin e tij të shkëlqyeshëm, që ka emrin edhe Bada'i' al-Fawaid. Dobi të shkëlqyeshme. Bile dobi që si ka parapri kërkosh thuajse aty në tu. Libër shumë i mirë. Thot Ibn Qayyim rahimahullah. Thot për ngjasimi i Abu Bekrit dhe Omerit me shikim dhe me ndëgjim, nuk është i rastëshëm. Thot edhe në këtë relacion, ndëgjimi nuk ka mundësi tjetë askush tjetër përveç se Omeri, radiallahu anë. Dhe shikimi nuk ka mundësi tjetë dikush tjetër përveç se Abu Bekri, radiallahu anë. Thot se ajo që izbriti Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, njëri që e ndëgjoj dhe e besoj dhe e përcjelli dhe ju bend, po përmes ndëgjimit, ishte Omeri, radiallahu anhu.
thot dhe pozita e Abu Bekrit radiallahu anhu në pranimin, në dëgjimin, në nështrimin e asaj që i erdi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam prej Allah të zëvgjel është sikur se me po. Sikur se me po ato që i ka zbrit, që si bindje kishte Abu Bekri radiallahu anhu. Krahasim me Omeri që kishte me të ndëgjume. Pejgamberi alaihi wasallam në hadith vërtet ka thonë, nuk është i barabart ai që e sheh me atë që ndëgjon. Si janë të barabart, apo? Shembull? Shembull, Musa alaihi salatu wasallam. Allahu azza wa jalla i tha, popull jot e murën ijlin, atë viqen jenë të adhuru. U i dhuru shumë. E ndëgjej fjallin Allahu duke i thonë se populli jot e ndëgjun samirijun dhe e murën atë viqen jenë të adhuru. Pos Allahu. Pos meje, Allah po thot. E ndëgjej direkt fjallën Allah. Nuk i ronë rasat e të vratit. Pe dore. Kur shkaj dhe pa, që ata qyshën të adhuru vichin, u fe elkal elwaha wa echa dhe bira si e khihi e gjurru i lej. I gjujti rasat dhe kapi Harunin për mjekrë. A fjallë Allahut, a shikimi ti, sytë ti, fjallë Allah është ma hak dhe ma vërtet dhe s'ka pik dyshimi, sytë tu kanë mundësime të raj. Po ndryshë është informata që vjen për mes shikimit dhe ndryshë është e që vjen për mes ndëgjimit. E për këtë qka pozita e Abu Bekrit, radiallahu anhu, karshi Omerit, është sikur se një njëri që ka një diçka, e sikur se ai që e ka po nuk është i njëjtë. Ai që e ka ndi, ka libra, ka kallabla, ka, s'është i barabart me ato që hin dhe e sheh dhe përjeton. Kur asnjëherë. Dhe kjo është dëshmi edhe e Kuranit, po edhe e hadithit pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, po edhe dëshmi praktike që krejt e din. S'ka mundësi, unë mja u përshkru e Bubekri radiallahu anhu me 500 ligjërata, sikur se me po jo ato 5 sekunda. S'ka mundësi më kënë barabart. Kur? E për këtë shkak, aje që përshkruhet, pa dyshim që nëse të vijin nga dikush që e aftësën, atë farë artin e përshkrimit, dhe është i besushëm, dhe, shumë të ngritët të ti doza bindjes, Omeri. Po kur e shehti, Bosh Abu Bekr radiallahu anhu, krejt tjetër. Për këtë shkak, dija e ti ishte sikur se dija e, ajnë el jakin, dija e ti që arrihet për mes përjetimit. Ndërsa dija e tjerëve është sikur se dija e tina që është ilmul yaqin. Dije që ta shton bindjen, po nuk është sikur se me pa dhe me përjetu. E kjo nga përfitimet shumë të dobishme që i ka përmend Ibn al-Qayyimi rahimahullah dhe me tregu se çka është dallimi mes Abu Bekrit dhe Omerit, edhe pse pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka qenë në një të pozitë në këtë hadith, ka thonë kesem'i wal basar, sikur se shikimi dhe ndëgjimi. Po dallimi i madh është mes atij që e sheh dhe përjeton dhe mes atij që veçë e ndëgjon një gjë. Një hadith tjetër që tregon për vlerën e Abu Bekrit radhiyallahu anhu, sa që pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kujdesej për to që edhe kur të ecaj, ti jetë mos me ecme të bashkë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam po e sheh Abu Darda radiallahu anhu, Abu Dardan, radiallahu anhu, i cili ka qenë njëri shumë i urt, i dishëm, i urt, edhe i badetgji. Ka jetu në Sham. Po e shëhë, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Abu Dardan, duke ec, dhe para pa ti, Abu Bekri. Të më thënë, Abu Dardoja po ec para Abu Bekri. Para me ndonë, ka ndarë prej gjamiës, rion të ec, po ky po ec para ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i drejtuat Abu Darda radhiyallahu anhu. Thot, ja Abu Darda, o Abu Darda, thot, qysh po munesh me ecë para dikujt, që ma talat shemsun wala gharabet, ala rajulin afdala minhu, ba'den nebijina wal murselin, qysh po munesh me ecë para dikujt, që s'ka lind dili dhe s'ka perendu, mbi njeri ma të mirë se sa aj pas pejgamberve, qësh po jetë para ti? Para me ndonim be subhanallah, qëfar kujdesi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për Abu Bekrin? Vesh pse dikush po jetë para ti, për thotë Abu Darda, qësh be po ta mërmenja me jetë para Abu Bekrin? Po dili s'ka lind për një, për mbindin njeri, matë mirë, matë ndershëm se saj, ti po qësh po jetë para ti?
E me që to pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i ka eduku sahabët. I ka eduku sahabët karshi Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Për këtë ka ardhur fjala e Omerit. Unë turprohna pe Allahut nja këtë fjalën Ebu Bekrit. Apo ka ardhur fjala e Omerit radhiyallahu anhu që përmend Suhnuni, se kur dikush i ka thonë të kompon në xhenet tu ke hi ti o Omer, në prezencë shatë në mezhlis ka qenë edhe Ebu Bekri, Omeri u çuka për zonë ata. Dhe ka fol fjalë të rona. Ai njëri u hidhru, pastaj Omeri ka taku pas disa dite, i ka thonë, vallahi, jo që nuk më erdhë mirë kur më thehti se ki po në ondër të injene. Thot, po u tërpruva, para Ebu Bekrit më livduane. Më thonë, une po përmenda se po thirë në njësë të ditë në gjykimit, hinë gjennet, e pingon këtu fjallë, Ebu Bekri, u tërpruva, më livdu, më lavdru, une, para një njëri si kërse Ebu Bekri. Kjo kënë edukata që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ja ka jep sahabe. Ebu Bekri tha, pika të mua. Nuk diskutohet pas fjalës e Ebu Bekrit radhiyallahu anhu. Sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam janë afru tek Allahu, kanë bu tawassul tek Allahu azza wa jall me dashurinë e tyre për Ebu Bekrin. Hadithin e shënon Imam Buhariu në Sahihun e tij, Enes radhiyallahu anhu për fjalën e Allahut azza wa jall se ata janë shoqërim me të mirët deri në fund ajeti, thotë unë dëshmoj para Allahut se e du pejgamberin dhe e du Ebu Bekrin dhe Omerin dhe shpresoj që Allahu me mbashku me ta edhe pse s'punojnë sikur se ta. Do të thot dashurin ndaj Ebu Bekrit dhe dashurin ndaj Omerit e ka qitë të njëjtë të në shkallë me dashurin ndaj pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe ka bu tawassul, ka kërku që Allahu azza wa jall hatri dashurisë ndaj tyre me mbu bashkë me ta. Sahabi, 10 vjet i ka shërbyer pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po ja ka ditë vlerën dhe pozitën e Ebu Bekrit. Wallahi nuk përmirësohet kur ky ummet deri në ditën e gjykimit nëse nuk i dihet vlera e atij që ka vlerë. Nuk bëhet kiameti vetëm se kur të parët ofendohen nga të mëramtët, siç ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Kur bëhet kiameti, nga shenja të kiametit është kur fillojnë të vegjlit me fol kesh për të mëdhajt. Nëse në relacion të mëdhaj këtu janë Ebu Bekri dhe Omeri, çdo kush postojnë pra që janë ka i vogël. Këta janë të mëdhajt. Për këtë, kur fillon të zgjatë të gjuha për dikën për i sahabët të pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që kjo është shenjë që ka fillu më procesi kiametit më të madhë. Dhe për i kësoj, është edhe kur sahabët dhe mendimet dhe tefsiret dhe qëndrimet e tyre mirën si çështje relative, bën edhe nuk bën. Si të zbret fjala atyne në ato se është relative, është edhe i mirë edhe kjo edhe kjo edhe kjo, që aty e mërë të poshëzën kjo i metë. Se du të me ditë që pas tëne në i natë mirë veç nëse i ndjekim ata. Pas tëne në i natë ullëzim veç nëse ullëzojmë me ta. Për ndryshe, nëse i kundërshtojmë ata, faqad dalaltum dalalan mubina, siç ka thënë Abdullah ibn Mesudi radhiyallahu an, kush i kundërshton shokët e pejgamberit e ka bëshëllë me Abu Bekrin dhe Omerin, le të di se ka devijuar me një devijim shumë të qartë. Kundërshtimi i tyre i rrugës tyre është në shumë forma, forma e parë e kundërshtimit dhe e dëshmisë se na jina të di të dosh me di këtë rrugë tjetër është mos interesimi për jetën e tyre, për fjalët e tyre, për qëndrimet e tyre, për meselet e tyre dhe kështu me radhë. Se si s't intereson për dikën, ti aty mos kurfar vlerës ia. Zaten si nuk i jep vlerë dikujt, s't intereson as emri i tij, as mbi emri i tij, as çka ka thonë dhe çka mendon dhe çka sqaron dhe çka s't intereson për të. E kur të intereson për Ebu Bekrin dhe Omerin, dhe për sahabët në përgjithësi, po muhabeti ju cilë rreth tyre. Sikur se qysh po na intereson për dikën tjetër, e pia dim krej. Çka ka nevojë? Edhe çka s'ka nevojë pia din njerëzit dikujt. Apo që dikush është hata bu jehennem. Lën dijek se jehennemit njerëzit ja din edhe emrin edhe emrin e kësaj edhe emrin asaj edhe numrin e kputucave edhe numrin asaj. Krejt ja din. Ai është hata bu jehennem. Dru lën dijek se për jehennem. Në Abu Bekri radhiyallahu an që i paraprin krejt karavanit për në xhenet. Mos mi ditë njëri me t'i thonë 10 fjallë për te. Mos mi ditë njëri 5 hadithe mi transmitu që i transmitën Ebu Bekri nga pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Mos mi ditë 5 këshila
nga Ebu Bekri radiallahu anhu. Pas me ditë kur gjë për jetën e ti, po kjo është i varfër, zërësht që kjo tani njësë më bë bashkat jem me Ebu Bekrin radiallahu anhu. Për këtë qka kapi i parë i anashkalimit të të parë dhe tonë është mosëmësimi për ta. Si nuk mësën për ta? Për që shkim u udhëzu me udhëzimet e tërë kur ti si nje? Ska mundësi mu udhëzu me udhëzimet e dikuj kur ti si nje ata? Ska mundësi realisht as me dosh dikon që ti se nje? Ska mundësi as me dosh? Për këtë shkak e para që na duhet ta kena gjithmonë konsiderat është të mësojmë për ta, të ledzojmë për ta, të ndëgjojmë për ta, të njallim zemrat për mes dijes që e marim lidhur me ta. Sepse nga dija e dobishme, si që transmitot edhe nga disa prej të parve, se dija për jetën e të parve është më e dashur për zemrat tona se sa mund ngrit një natë komplet me kalu namaz. Ose me bu kaq dhe kaq herë, dua dhe dhikër, për shkak se kur mësën për ta, zemrat mushët iman. Kur mësën për ta, ata bën shëmbëltyra jotë që të prinë drejt gjenetit dhe drejt Allahut azza wa jall. Kur mësën për ta, lidhësh me ta emocionalisht. Kur mësën për ta, e kupton shumë drejt fjallin Abdullah ibn Mubarakut, rahimahullah, i cili ka thonë, nuk po kam ku mu shoqëru me juve, ka thonë me bëni halal, gjematit gjamis, ka thonë nuk po kam ku mu shoqëru me juve, se vallahi, po jam në shpinë shoqërim me pejgamberin dhe shokët e ti. Se po shkoj, si shkoj, po lezoj për ta, po mësoj për ta, po më duke që me ta jam të nejtë vetë që unë e pisha ata së më shohin mu. Që ka që është dalimi, unë po isha ata, po lezoj për ta, ata së më shohin mu. E na të mësojmë që është të përta, e si që përbëndi Ibn Qayyim, rahimahullah, në libën e tina, Tariqul Hijratain, wa Babu Saadatain, kërë përmend dashurin dhe i burave të mirë, se lefit të këti umeti, dhe nga dobija, dhe nga dobija, dhe nga dobija, një për i dobive, po e përmendi, a i përmend shumë, thot se Allahu Azza wa Jall, në ditën e gjykimit, i këshur zamrat tona. Allahu Azza wa Jall ditën e gjykimit i këshur zemrat tona. Dhe kjo është hadithi pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, fa inna Allaha yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Allahu i shikon zemrat dhe veprat. Thot dhe ditën e gjykimit kur Allahu Azza wa Jall i shikon zemrat tona, thot inshallah nat zemër e sheh Ebu Bekr dhe Omer dhe dashurin ndaj Talhës dhe Zubejrit dhe dashurin ndaj ati dhe këti nga Selafu Salih, thot edhe nëse une se kom meritu shpëtimin, po kur Allahu i sheh ata në zemër tem dhe edin që jom preokupu me ta dhe kom mësu për ta dhe i kom dasht ata, Allahu është bujar dhe shumë i mirë më shëqëron me ta. Prej dobis me mësu për Selefin, për men shumë dobi më kaimi një për i tënë, thot veç zemra mu mush me emrin e ti që Allah kur ta këshyrat zemër, thot po kjo pas kabre shumë dashni ndaj Ebu Bekrit radhiyallahu anhu dhe ndaj Omerit dhe ndaj Talhas, i këshyr punt, janë punt e Ebu Bekrit dhe të Omerit, janë largë, thot po, zemëra e qënë ata që i ka dosht. Pe i dobis me mësu për ta. Është e qëditëshme që njerëzit mi bua hegjër, mi braktis ka që shumë, dijet e selefit sidomës sahabëve, dhe mu ka për diçka tjetër është shumë, shumë, shumë absurd dhe shumë e qëdeqme. Po, me zala el khejru me ujudun fi umet i Muhammedin s.a.s. Hajre, dobija është e vazhdushme në umetin e Muhammedin s.a.s. Aje shkën të zbe, po nuk këputët kërë. Sa zbehet, fillan një ripërtërirje që me lejnë Allah të zogjel këthet dhe ma mirë se sa që ka qenë më heret. Për këtë ka orë hadith pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për shijon dhe për ngjasimi i umetit me ta. Pejgamberi alaihi wasallam ka thonë umeti jam ummeti kel ghayth, umeti jam është sigurisht shiu. Nuk dihet a pjesa e parë e shijut është më e dobishme për tokën apo pjesa e fundit saj. Thati Ibn Qayyim rahimahullah në kët hadith ka një siharexh dhe myshdhe shumë të madhe për ata që jetojnë në fund. Sepse pejgamberi alayhisalatu bereqetin e shpërndajti në dy skaje të umetit. Tha ata që janë fillim, edhe ata që janë fund. Dhe sikur se mesi i tij është më i dobti. Ibn al-Qayyim rahimahullah thot. Për këtë ka ardhur hadithi që e shënon Abu Daudi dhe baza asli i hadithit është tek Imam Muslimi sahih se ai që ka për të theje në fund ka shpërblimin e 50-ve nga sahabët. Sepse në dy çoshet e saj ka zbrit bereqeti. E për këtë
nëse na si na në qosht, qoshet, mos di ku shka më kun ma në qosht, apo pëtën. Na, edhe dhe gjalli, s'kina shumë diferencë. Që tash, është kuha që mu rikthy edhe njerë dija e Abu Bekrit, radiallan. Dhe dija e sahabët pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Dhe mu kap fort për tu, edhe walillahi alhamdu wal minna, është të ndodhë kjo. Në të gjitha anë të botës, është duke u rinjall ndjenja e të marrë të fes nga nalt. Ebu Bekri radiallahu anhu i pari dhe të tjere të poshtë. E kjo është bushra, mysh dhe për imetin se kanë të khejrë. Kanë të khejrë dhe është rrugës së drejtë me lejnë Allahu subhanahu wa ta'ala.